ora 8. Po dëgjoni lajmet e mëngjesit në RTK Radio. Në vazhdim, titujt kryesor. Kurti kërkon nga presidentja e Komisionit Evropian largimin e masave, von der Leyen kërkon shtensionim të situatës. Kërcënime të rrezikshme të papranueshme i quan kryeministri Rama deklaratat e ministrit serb të mbrojtjes. Qiproja e shpëtoi 115 emigrantë sirianë në 3 ditët e fundit. Moti sot me diell, temperatura më e lartë 32 gradë Celsius. Përshëndetje të nderuar dëgjues, jeni me edicionin e mëngjesit në programin e parë të Radio Kosovës. Unë jam Baltona Kelmendi, operator në transmetim Bahri Morina, redaktore e edicionit Rozarta Zekaj. Kryeministri Albin Kurti ka marrë pjesë në shënimin e 20 vjetorit të samitit të Selanikut. I ftuar nga kryeministri grek, Kurti para të pranishmëve ka thënë se gjitha shtetet që aspirojnë antarësimin në BE duhet i përmbahen dhe zbatojnë demokracinë. Ai është takuar edhe me presidentën e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen, me çrast ka theksuar rëndësinë e heqjes së masave nga BE-ja, teksa Kosova ka zbatuar zotimet e saj. Rezarta Zekaj. Me ftesë të kryeministit grek Kyriakos Mitsotakis, liderët e vendeve të Ballkanit Perëndimor janë takuar mbrëmë në një diskutim jo formal rreth zgjerimit të BE-s dhe të armës evropiane për rajonin. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti me këtë rast ka thënë se të gjitha shtetet që aspirojnë antarësimin në Bashkimin Evropian duhet të përmbahen dhe të zbatojnë demokracinë, sundimin e ligjit, respektimin e të drejtave të njeriut dhe fqinësinë e mirë. Ai tha se kusht për fqinësi të mirë është njohja reciproke, de jure e de facto, thuhet në njoftimin e zyrës së kryeministrit. Në këtë kuadër, kreu i qeverisë së Kosovës Albin Kurti takoi edhe presidenten e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen. Në njoftim thuhet se Kurti ka kërkuar nga BE-ja t'i largojë masat ndaj Kosovës, teksa Kosova po përmbush zotimet e saj. Për këtë takim ka shkruar edhe presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen, e cila ka thënë se ja ka cekur kryeministrit Kurti nevojën për shtensionimin e situatës në veri të Kosovës, riangazhim në dialogun e lehtësuar nga BE-ja dhe implementimin e marrëveshjeve për normalizimin e marrëdhënieve. Në darkën e shtruar në Athinë morën pjesë edhe liderët e shteteve të Ballkanit Perëndimor, presidenti i Këshillit Evropian Charles Michel dhe presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky. Në fund të darkës është miratuar një deklaratë përbashkët e cila bën thirrje për rifokusim në procesin e zgjerimit për antarësim në BE, mbështetje të palëkundur për pavarësinë e Ukrainës, ndëshkimin e krimeve të kryera gjatë luftës dhe thirrjen për përgjegjësi ndaj kryerësve të krimeve. Ndërkohë sot është parapar që kryeministri Albin Kurti të ketë një takim me homologun e tij grek Mitsotakis. Eurodeputeti gjerman Reinhard Bütikofer ka komentuar situatën në të cilën gjendet aktualisht Kosova. Në një intervistë për RTK, ai ka thënë se masat që BE-i ka vënë në Kosovës nuk janë reciproke, nuk janë fair dhe nuk është dashur t'i vihen Kosovës. Bütikofer pret që shefi për politikë të jashtme të BE-s Josep Borrell, pas pushimeve të verës, të takohet me Komisionin për punë të jashtme të Parlamentit Evropian, për të cilët thotë se janë të pakënaqur me shumicën e qëndrimeve të Borrell. Ai po ashtu ka konfirmuar se po kërkon nga politikbërësit në Gjermani të marrë një rol më aktiv në zhvillimet në për të cilat po kalon Republika e Kosovës. Këto masa kundër Kosovës janë të një anshme. Natyrisht që nuk jam me të gjitha i pajtimit se çka qeveria e Kosovës ka bërë muajve të fundit. Janë edhe disa gabime të cilat janë bërë. Por nëse në anën tjetër e shohim me çka dhe si po ka lënë situatën në Vujçiçi, atëherë kam përshtypjen se këto masa nuk janë reciproke, nuk janë fair dhe nuk bën që t'i vënë Kosovës. Pas ngritjes së çmimit nga shtëpitë botuese këtë vit shkollor, Ministria e Arsimit është duke shqyrtuar mundësinë e rimbursimit të mjeteve në llogaritë e prindërve për blerjen e teksteve shkollore për të gjithnjënësit nga klasa e parë deri në të pestën. Këtë ka bërë të ditur Ministria e Arsimit Arbriana Gavci në një konferencë për media. Ardiana Hajzeri. Ministri i Arsimit Albriana Gavci në një konferencë për media tha se shtëpitë botuese kanë filluar të ngritin çmimet për blerjen e teksteve shkollore dhe për këtë është menduar që të rimbursohen prindrit për blerjen e teksteve shkollore nga klasa e parë deri në të pestën. Ajo është shprehur e bindur se procesi mesimor do të nisë me 1 shtator. Kemi pas jo vetëm dallim nga viti në vit,
dhe rritje të çmimit, por edhe dallimet për tekstet e të njëjtës klas nga shtëpitë të ndryshme botuese. Si vjet jemi duke shqyrtuar mundësinë që transferimi i mjeteve për sigurimin e teksteve shkollore sipas obligimit ligjor të Ministrisë së Arsimit të bëhet në llogaritë e prindërve dhe të njëjtit si blejnë tekstet për fëmijët e tyre. Na Gafsi tha se ky vendim pritet të merret më së largu deri ditën e mërkurë, ku aplikimi prindërve në platformën e Kosova do të fillojë nga dita e njëjtë. Jemi duke shqyrtuar mundësitë, janë 3-4 mundësi që po i shqyrtojmë e për të cilat besoj më së larti deri të mërkurën e kemi vendimet e marrura dhe hapim mundësinë për aplikim për prindërit ditën e njëjtë. Në këtë konferencë u bë ditur se procesi i rishikimit të teksteve shkollore ka nisur me rekomandimet e Institutit Pedagogjik dhe të Avokatit të Popullit dhe se ka pasur parregullsi në konkurset e përzgjedhjeve të recensenteve. Partitë opozitare kanë reaguar pas lajmit për mosblerje të teksteve shkollore nga Ministria e Arsimit, Shkencës, Teknologjisë dhe Inovacionit. Për këtë arsye, LDK e AK kanë paralajmëruar për sot mbajtjen e konferencave për media. Edhe kryetari i Sindikatës së Bashkuar të Arsimit, Shkencës dhe Kulturës, Rahman Jasharaj, ka thënë se hedhja e përgjegjësisë nga Ministria e Arsimit tek prindrit për blerje të teksteve të nxënësve është e tmerrshme. Udhëzimi administrativ që i hap rrugë largimit të katër kryetarëve të zgjedhur të komunave veriore të vendit dhe mbajtjes së zgjedhjeve të parakoshme është në fazën e fundit të hartimit. Ministri i Pushtetit Lokal nuk ka dhënë detaje në lidhje me punën e grupit punues për hartimin e këtij udhëzimi administrativ, që mundëson nisjen e peticionit të qytetarëve për largimin e kryetarëve, veç se tha se deri më tani janë mbajtur dy takime. Është një proces cili do të determinohet në ditëve në vijim. Si ministri edhe si minister kam mbulu përgjësin time duke fillu me udhëzimin administrativ i cili parashe të drejtën e qytetarëve për mbledhjen e nënshkrimeve për largimin e kryetarëve nga detyra. Kjo nuk është përverim, kjo mund të aplikohet nesër edhe për kryetarin e Zakovës dhe cilin do kryetarë të komunave të Kosovës. Për zgjedhjet e parakoshme në veri të vendit, ministri lokal Albert Krasniqi ka diskutuar edhe me shefin e zyrës së Bashkimit Evropian në Kosovë, Tomas Zhang. Ambasadori BE-s ka ritheksuar se zgjedhjet duhet të organizohen sa më shpejt në komunat veriore. Ritheksova se zgjedhjet e parakoshme duhet të organizohen sa më shpejt në katër komuna dhe në mënyrë plotësisht gjithëpërfshirëse, me pjesëmarrjen e plotë dhe të pakushtzuar të serbëve të Kosovës, ka shkruar Zhang. Të gjitha materialet e intervistat ekskluzive tani gjeni në kanalin zyrtar në YouTube, RTK Radio. Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama ka reaguar pasi ministri i mbrojtjes i Serbisë Miloš Vučević ka kërcënuar imalin e zi dhe Maqedoninë e Veriut se do të goditen si Ukraina më që e ka njohur pavarësinë e Kosovës. Rama në platformën X i quajti të rrezikshme dhe të papranueshme kërcënimet dhe tha se Serbia nuk duhet të harrojë se Shqipëria, Mali i Zi dhe Maqedonia e Veriut janë aleat në NATO. Edhe ministri i jashtëm i Maqedonisë së Veriut Bojar Osmani ka reaguar po ashtu duke kërkuar të ketë qartësim nga ana ministrit serb të mbrojtjes Miloš Vučević. Osmani përmes një postimi në platformën X ka theksuar se Maqedonia e Veriut qëndron për stabilitet dhe bashkëpunim rajonal duke përfshirë Serbinë dhe Kosovën. E kreuja AK-s Ramuš Haradinaj ka kërkuar nga Serbia që t'i ndalë kërcënime dhe të mos harojë se ka një marrëveshje me Kosovën planin franko-gjerman. Në mëngjes ka nisur kolonat në pikalimet kufitare në Merdar dhe tek Dheu i Bardh, sipas të dhënave të fundit të qendrës kombëtare për menaxhim kufitar në këto dy pikalime për dal nga Kosova, pritjet po zgjasin deri në 30 minuta. Gjatë ditëve të fundit, pritjet për dal nga Kosova përmes pikave kufitare me Serbinë kanë shkuar deri në 5 orë. Lajme nga bota. Policia në Qipro i shpëtoi 18 emigrant sirian pasi ania atyre nisi të mbushë me ujë rreth 3.5 milje larg bregdetit jugnindor të vendit ishullor të Amezdeut. Policia tha se 11 burra, 3 të mitur, të pashoqëruar, një grua dhe 3 fëmijë të saj kishin nisur lundrimin nga Tartus, Siri dhe u sollën në breg nga një anije patrulluese e policisë. Raportohet se ania emigrantëve u fundos. Në 30-të e fundit, Qiproja i shpëtoi 115 emigrant sirian. Parashikimi i motit. Sot mbi vendin ton do të mbaj mot kryesisht me diell, temperatura më e lartë e ditës pritet të arrijë deri në 32 gradë Celsius. Dëgjues të nderuar, këto ishin të gjitha informacionet e përgatitura për këtë edicion. Ju faleminderit për vëmendjen.